Ndëruar zoti kryeministër, të nderuar drejtues dhe punonjës të policisë shtetit, jemi sot këtu me iniciativën personale të kryeministrit vendit për të nderuar një skuadër të policisë së shtetit për aktin e tyre shumë kurajoz dhe profesional, të kryer në shërbim të mbrojtjes së jetës dhe pasurisë së qytetarëve nga veprimtaria e një grupi kriminal të rrezikshëm për jetën dhe pasurinë e qytetarëve. Aktet të respektuara këto, të cilat i ndeshim për herë e më shumë, në veprimtarinë plot angazhime sakrifica të punonjësve të policisë së shtetit, anë mban vendit. Edhe pse jeta këtyre punonjësve të policisë u vënë në rrezik real nga sulmi armatosur, i mënjershëm dhe i papritur i këtij grupi kriminal, ata nuk hezituan të përmbushin detyrën që kushtetuta dhe ligji ju ka ngarkuar. Në këtë mënyrë, ata i sikuan besimin që qytetarët e Fierit, por edhe gjithë Shqipërisë kanë sot tek punonjësi i policisë së shtetit. Natyrisht, askush nuk është i lumtur kur humbet një jetë, qoftë kjo edhe një personi të përfshirë në krim, por nga ana tjetër, ne nuk mundemi të jemi as pak të druitur që policia e shtetit t'i përgjigjet në mënyrën e merituar kujdo që jo vetëm kryer veprimtari kriminale, por më shumë akoma sulmon me armë punonjësit e policisë së shtetit. Punonjësit e policisë që po nderojmë sot kanë zbatuar me përpikmëri detyrat funksionale në ngjarjen e ndodhur, ku dhunuan dy qytetarë, prindër të respektuar, brenda në shtëpitë tyre pas mesit të natës nga një bandë e rrezikshme grabitësh. Si ministri i Brendshëm, përfitoj nga rasti për të shfaqur vlerësimin maksimal për ndryrjen e menjëhershme dhe efikase të kësaj skuadre policie, e cila ishte duke vigjiluar në mbrojtje të ligjit dhe sigurisë publike në një orar krejt të bazakont në mesnatë. Kjo ngjarje e rrezikshme le të bëhet mësim për çdo që mund të guxojë të drejtoj armën kundër punonjësit të policisë së shtetit. Çdo kriminal që e përfituron një gjë të tillë pa asnjë diskutim, do duhet të përballet në zbatim të ligjit me reagimin flak për flak të oficerëve profesionist të policisë. Koha kur kriminalet që çonin dorë kundër policëve dhe suhynte gjem në këmbë ka përfunduar. Ne duam një polici të ndershme dhe profesionale, e aftë të mbrojë edhe veten kur ajo i kërcënohet nga krimi. Kështu kjo polici i jep dhe transmeton besimin e duhur edhe tek qytetari i thjeshtë. Një polici kurajoze, e përgatitur profesionalisht dhe e gatshme për të reaguar edhe në situata as pak normale siç ishte edhe kjo ngjarje, ku patrulla e policisë u përball me një zjarr të dëndur nga disa kriminal të pamëshirshëm, i ne jemi të ndërgjeshëm për sakrificat e prehshme në të cilat ndeshet punojësi i policisë sot. Edhe ai ka familje, të afër, ka nevoja, po për të shpeshherë nuk ka ditë pushimi, as fest dhe me një pagesë modeste krasuar me sakrificat që ata bëjnë. Prandaj dhe nderimi dhe respekti për punonjësit e policisë është i padiskutueshëm dhe vëmendja për ta nga ana e qeverisë është e prehershme. Me këtë rast, dëshiroj të sjell në vëmendjen tuaj sakrifica sublime të gjithë atyre punonjësve të shtetit të cilët kanë rënë në krye detyrës në 27 vitet e fundit. Nderim dhe respekt për ta. Ne kemi kënaqësinë e lishme sot të themi se filozofia e drejtimit të policisë së shtetit ka ndryshuar për mirë në raport me atë që gjetëm 5 vite më parë me vëmendje të posaçme punonjësit e rolit bazë. Me mbështetjen e plotë të qeverisë dhe të kryeministrit, po punojmë që policia e shtetit transformohet shumë shpejt në një organizatë ku anëtarët e saj karakterizohen nga ndershmëria, integriteti dhe natyrisht edhe profesionalizmi. Rritëm pagat e tyre si kur më parë, rihapëm Akademinë e Sigurisë, po hyjmë në fazën e zbatimit të procesit të vettingut. Shtuam numrin e policëve në teren dhe i nxorëm nga burokracitë e zyrat, po vendosim llogaridhënien te qytetari si element kyç për karrierën e drejtuesve të policisë dhe po zbatojmë praktikën e policimit në komunitet me moton në zbatim të ligjit në shërbim të qytetarit. Policia e shtetit ka pasur rezultate spektakolare kohët e fundit në luftën kundër krimit të organizuar dhe veçanërisht trafikut të drogës. Gjatë vitit 2017, puna e përkushtuar e punojësve të policisë së shtetit arriti që të haj Shqipërinë nga harta e vendeve kultivuese të kanabisit. Ne duam që ai sukses të jetë i qëndrueshëm
dhe ky vit të shënoi shkëputjen përfundimtare nga ai fenomen kriminal dhe me pasoja të gjata për shoqërinë shqiptare. Dhe sukseseve në luftën kundër kultivimit dhe trafikut të drogës. Vlente evidentohet fakti se ndoshta si asnjëherë më parë, policia jo vetëm ka zbardhur të gjitha ngjarjet e fundit kriminale, por dhe ka arritur të kap autorët e tyre. Ky fakt është ndër të tjera edhe tregues i shkëputjes së policisë së shtetit nga raportet me krimin, raporte që kompromentonin suksesin e luftës së punonjësit të ndershëm të policisë së shtetit. Theksojmë se të gjitha reformat e ndërmarra janë bërë në konsultim të ngushtë me misionet e asistencës huaj pranë policisë së shtetit dhe njëkohësisht kemi marrë një mbështetje të gjerë nga vendet partnere në projektin tonë për t'i dhënë një goditje të fortë krimit të organizuar dhe korrupsionit, që është një proces që kërkon kohën e vetë të realizohet. Dje, u kthyem nga një vizitë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku së bashku me drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit dhe drejtues të tjerë të Ministrisë së Brendshme dhe Policisë, zhvilluam disa takime të ngjeshura pune në Departamentin e Shtetit, në Departamentin e Drejtësisë, me zyrtarë të DEA-s, të FBI-së e tjerë, ku vendosëm piketat për një bashkëpunim shumë të ngushtë dhe rezultativ edhe në të ardhmen. Vlerësimi maksimal që drejtuesit e lartë të këtyre institucioneve i bën punës dhe rezultateve që është duke dëshmuar policia e shtetit, si dhe vullneti i plot që ata treguan për të na mbështetur fuqishëm në rrugën e bashkëpunimit që kemi nisur, janë një inkurajim i fortë për ne. Reforma në drejtësi që kjo mazhorancë inicioi po jep frytet e para. Për te i dyshimit të mos besuzve dhe kritikve, për fatin e keq të atyre që u përpoqen me të gjitha mënyra të blokonin atë, dhe për të mirën e gjithë qytetarëve të Shqipërisë, reforma në drejtësi po fillon të funksionoj. Pa një sistem drejtësie të pavarur, eficient dhe profesional, nuk mund të kemi suksesin e dur në luftën kundër krimit dhe krimit të organizuar në veçanti. Ne garantojmë se policia e shtetit do të jetë në vijën e parë të frontit, siç e parashikon ligji, dhe së bashku me prokurorinë dhe agjencitë e tjera ligjzbatuese, me të cilat ka nisur një herë e re bashkëpunimi, do të godas me forcën e ligjit pa lishmërinë, do ta shpejtoj rrugën e vendit për të fituar kohën e humbur duke afruar më afër me familjen europiane. Duke falendëruar edhe një herë edhe në emrin tuaj, Kryeministrin që u bën nismëtar i këtij eventi, mirënjohje, e ftoj atë të mbaj fjalën e rastit. Është një kënaqësi, por edhe një nder i posaçëm për mua, që sot të jem këtu me ju për të nderuar kolegët tuaj, të cilët u bën shëmbulli i shkëlqyer i kurajos dhe integritetit të policisë që duam. Një shtet mund të rrisë pagat, mund të miratoj ligje dhe strategji për rritjen e profesionalizmit, mund të përmirësoj kushtet materiale dhe logistike, gjëra që ne i kemi bërë dhe të vazhdojmë të bëjmë edhe në vim, por në fund ditës ajo që e bën dallimin final në përballjen me krimin është trimëria dhe karakteri i atyre që janë në fushën e kësaj betejë të përditshme. E pam së fundmi edhe në një vend si Franca. E shohim për ditë në Shqipëri në një shumëllojshmëri veprimesh dhe aktesh në përmbushjen e detyrës nga individ dhe njësi të policisë shtetit që shpeshherë i kryen këto veprime dhe akte larg vëmendjes së publikut e të medjave, por që në vazhdimësi na japin provën se investimi
ynë për të mbështetur rritjen e mëtejshme të forcës goditëse të policisë shtetit është i duhuri. Mirënjohja ndaj të gjithë atyre që i shërbejnë interesit publik në policinë e shtetit, dhe në këtë rast dhënia e medaljes mirënjohjes të kryeministrit për disa prej jush është vetëm një gest shumë modest, por besoj i domosdoshëm kur bëhet fjalë jo vetëm thjesht për njerëz në uniform, po për krye familjar që janë gati të vetmohohen, për prindër që janë gati të sakrifikohen, për njerëz të zakonshëm këtij vendi, që i bën të pazakonshëm fakti se i shërbejnë një trupe si ajo e policisë shtetit, që nuk mbrojnë ta vënë edhe jetën e tyre në rrezik për të shpëtuar jetën e bashkëadetarëve, bashkëqytetarëve, për të mbrojtur lirinë, të drejtat dhe pronën e tyre. Prandaj sot unë shpreh jo vetëm në emër të qeverisë, por edhe të shumë e shumë njerëzve të zakonshëm, qytetarë të këtij vendi, admirimin dhe mirënjohjen më të thellë për pesë dhe ju, të cilët ja dolën ta përmbushin detyrën e tyre me nder, edhe kur, edhe pse një tuf grabicish lëshuar mbi ta plumba, duke e kthyer fushën e vrimtarisë suaj në një fush betejë për jetë vdekje, dhe duke ju bërë ju shpresën e fundit dhe fatmirësisht mbrojtjen e një çifti të moshuar bashkëshortësh, Minella dhe Elsa Muçi. Dhe ishte po kjo patrull që, për koincidencë, rreth një muaj më parë u angazhua në një ndjekje me shpejtësi të lartë, derisa realizoi edhe arrestimin e grabicëve të armatosur që i morën jetën fatkeqësisht një qytetari, po në fjerë. Dhe janë të tillë heronjë të përditshmërisë së punës policisë shtetit, heronjë që nuk i njohim, sepse nuk shfaqen nëpër ekrane apo nëpër gazeta, që çdo ditë dhe çdo natë zhvillojnë një betejë të pabarabartë me krimin, sepse është krimi dhe jo policia që e vendos vendin, kohën dhe mënyrën e përballjes. Dhe është pikërisht gatishmëria dhe aftësia e mbështetur nga kuraja dhe vendosmëria e këtyre heronjve që përcakton fatin e betejës pabarabartë. E vetmja gjë që mund të zgjedh punojësi i policisë, apo patrulla e policisë, apo policia në tërësi, në fushën që krimi përcakton, në kohën që krimi dikton, dhe në mënyrën se si krimi shfaqet, është karakteri dhe bindja e paqortueshme se e drejta, drejtësia dhe përpjekja me zemër dhe me mendje në funksion të kushtetutës dhe të ligjit janë në fakt instrumenti që përbën edhe armën e superioritetit të policisë shtetit ndaj çdo krimi, ndaj çdo organizate kriminale, ndaj çdo orvatje apo aktiviteti kriminal.
Dhe sot është pikërisht karakteri dhe bindja e vendosmëria e këtyre 5 kolegëve që ka vendosur që në shtëpinë e familjes së çiftit moshuar të mos kishte tragjedi, por jeta të vazhdojë normalisht. Dhe është vetëm merita e tyre, siç është merita e të gjithë atyre që militojnë 24 orë çdo ditë pa të shtunë, pa të djelë në policinë e shtetit, që ata dy të moshuar, por dhe shumë e shumë tjerë, të zgjohen të qetë në mëngjes dhe të kalojnë pas, të merrin që mund të kthehej në tragjedi e në pas në një makth për familjen e tyre. Dhe për te i faktit se si që ndodhë për fatkeq gjdo herë që policia e shtetit bën një operacion të sukseshëm apo zhvillon një aksion të lavdërushëm, disa kazanë shumë mëdhenjë rendën përsëri ta trajtonin këtë ngjarje si ngjarje ku e dyshuara ishte policia e shtetit. E vërteta është ajo që na ngushlon të gjithëve këtë herë dhe në çdo herë dhe na bën të ndihemi krenar për çdo arritje dhe rezultat, duke qenë të vetëdijshëm se arritjet dhe rezultatet e policisë së shtetit nuk janë si të tjerat. Janë arritje dhe rezultate që kapen me një vështirësi shumë të posaçme dhe që kërkojnë një sakrificë të përditshme shumë të posaçme. Pikërisht për këtë, sot më vjen shumë mirë që ne jemi në kushtet kur momentin e dhënjes se një medalje mirënjohje për disa punonjës policie, kemi në sfond bilancin e një pune të jashtëzakonshme të bërë nga policia e shtetit. Padyshim do të kishte qenë shumë më mirë nëse grabicit do të ishin dorëzuar pa qenë nevoja që njëri prej tyre të humbte jetën, por nëse keqbërësit nuk pranojnë të ulin armën dhe me armë kërcënojnë jetën e qytetarëve dhe punës policisë, kjo ishte dhe mbetet e vetmja përgjigje që ata mund të marrin dhe e vetmja përgjigje që ata do të meritojnë në çdo rast. Koha kur qytetarët ishin në rëndom në mëshirën e kriminelve, kur grabicit hynin e dilin nga banesat dhe bizneset e qytetarëve si në një han pa porta, ka marrë fund dhe ka marrë fund një herë mirë. Pa tjetër që ka dhe vazhdoj të ketë grabitës që do të synojnë banesat, do të synojnë bizneset e qytetarëve. Por ka çdo ditë më shumë dhe do të ketë në çdo hapë më shumë një polici shtetit gatshme për t'i zbuluar dhe për t'i vendosur prapa hekura. Ashtu si kundër ka marrë fund një ere për gjithmonë, edhe koha kur efektivët e policisë braktiseshin në rrugë për balë krimit, koha kur komisarët e policisë vriteshin sistematikisht, koha kur forcat politike shkonin regullisht të godina e deridjeshme e shtëpisë ushtarakëve për të kryer homazhe
për komisarët e vrarë. Sepse policia e ka bërë përfundimisht ndarjen e saj me tradhtin, me anarkin, me pasigurin, fal vendosmërisë son dhe të leadershipit politik në Ministrinë e Brendshme, për ta vënë politikën, qeverinë, shtetin, një herë mirë, 100% në mbështetje të policisë së shtetit. Dhe sigurisht që në këtë rast nuk është e tepërt që të kthehet koka pas, në përpjekje për të kuptuar se në çpik të rrugës tonë jemi. Ndërkohë që objektivi i rrugës tonë ndihet, ne duam që brenda këtij mandati qeverisës policia e shtetit të rrëdhitet me dinjitet mes uniformave blu të Bashkimit Evropian. Është një rrugë ende e përpjet me shumë vështirësi që do të kërkojë punë të madhe, durim të madh dhe sakrifica të mëdha. Por duke kthyer kokën pas, ne jemi të bindur se jo vetëm jemi në rrugën e durë, po se ne do të arrijmë këtë objektiv të madh historik për policinë e shtetit dhe për Shqipërinë. Sepse nuk ka qenë 500 vjet përpara. Ka qenë vetëm 4-5 vjet përpara kur policisë i kërkohej të ndiqte makinat sportive të kriminalëve me mjete që në 80% të tyre ishin jashtë gjendjes punës, apo me mjete të cilave u mbaronte karburanti në ndjekje e sipër. Fotografitë që kanë bërë xhiron e botës me punonjës policie që shtynin makinat e policisë të ngecur në rrugë, nuk i takojnë arkivave të 100 vjetëve më parë, po i takojnë një kohë që e kemi jetuar dhe që është ende shumë e freskët. Ashtu si kundër, është shumë e freskët dhe koha kur policia e shtetit patrullonte në rrugë me armë pa fishek, patrullonte me uniforma të katandisura si mos më keq, e mbi të gjitha kryente një punë shumë vështirë, duke qenë policia më e keq financuar në rajonin ku jetojmë, lërë më pastaj në Europën ku duam të bëjmë pjesë. Edhe atëherë kishte pa diskutim shëmbuj të jashtëzakonshëm për kushtimi edhe heroizmi. Por sot jemi në një situatë kur kushtet janë të tilla, falpunës për bashkët, që forca e shëmbullit të drejtuesve dhe punonjësve me integritet të policisë shtetit është busulla për gjithë angazhimin dhe mbështetjen tonë. Sot jemi në kushtet kur makineria shtetërore është e tëra në mbështetje të policisë shtetit për të garantuar hap pas hapi që nevojat e policisë shtetit në çdo aspekt, në përballimin e sfidave dhe në ndërmjetësinë e përditshme, në çdo element të kësaj ndërmjetësie të përmbushen sa më mirë. Reforma në policinë e shtetit nuk është një proces që ka përfunduar, është një proces që vazhdon, por rezultatet ka kohë që ka nisur të japë dhe po vazhdon e do të vazhdoj të japë gjithmonë më shumë me forcën e fakteve dhe të vërtetave. Rezultatet janë në sytë të gjithëve për gjithë ata që duan të shikojnë, ashtu si kundër në sytë të gjithëve
por në radhë parë në sy tan janë edhe dobësitë që duhen adresuar. Nëse viti 2017 shënoi numrin më të ulët të vrasjeve në historinë e këtyre 27 viteve, më sakt 25 vite që kurse mbahen statistika dhe shihen si pika referimi, po jo vetëm kaq, po dhe numri rekord të veprave penale të zbuluara nga ana policisë shtetit, kjo nuk është rastësi. Trendi i rënës i vrasjeve dhe trendi i rritës i zbulimeve është disa vjeçar. Kulmimi i vitit 2017 është vetëm një moment në këtë histori ku ne kemi të gjitha arsyet besojmë që ky vit do të shënojë një rritje të mëtejshme të këtyre rezultateve. Zbulimi i 85% vere penale fushën e luftës kundër narkotikëve dhe nxjerrja përfundimtare e Shqipërisë nga harta e vendeve kultivuese dhe trafikuese të kanabisit nuk është një rezultat i rastishëm dhe mbi të gjitha nuk është rezultati thjesht i një viti të suksesshëm, por është baza mbi të cilën është ndërtuar një projeksion i ri i punës policisë shtetit dhe mbi të cilën ka nisur një betejë e re në kuptimin e një strategjie të re, e një organizimi të ri, e një force të re operacionale që ka dhe emrin kuptim plot Forca e Ligjit. Shkalla e parandalimit, gjë për cilën nuk flasin mediat, sepse askund nuk e bën një gjë të tillë për hir të vërtetës, por që tregojnë shifrat dhe rezultatet e policisë shtetit, është rritur. Ndjeshëm në të gjitha fushat ku operon policia shtetit, ashtu si kundër, dhe reduktimi i krimit ndaj personit apo i grabitjeve të banesave të biznesit është i lezushëm. 40 milion euro pasuri kriminale e sekuestruar, mbase nuk janë aq shumë sa për të hedhur përpjet nga entuziazmi, po besoj se janë një 40 herë më shumë se 1 milion euro të sekuestruara në vitin 2013, pa llogaritur vitet 2012, 2011 e shumë radh, ku shkojmë poshtë më poshtë. Nuk diskutohet që ka vend për më shumë, ka vend për më mirë. Dhe nëse ka sot një forcë që e kupton se sa vend ka për më shumë dhe sa vend ka për më mirë, është përsëri kjo qeveri dhe është nën leadershipin e ministrit të brendshëm që ka nisur një proces që nuk na ka kërkuar njëri, por që na e kërkon pikërisht bindja se ka vend për më shumë dhe ka vend për më mirë. Vettingu në policinë shtetit. Një proces shëmbullor, asgjë e re në kuptimin e botës ku jetojmë, por një gjë e re në të gjithë rajonin tonë. Siç është një gjë e re në të gjithë rajonin tonë, edhe reforma drejtësi, edhe vettingu në drejtësi, të cilat sot i kërkohen t'i fillojnë edhe vende në rajon që janë duke negociuar antarësimin Bashkimin Evropian. Baza ligjore është ndërtuar në një kohë rekord, falë dhe gjithë eksperiencës përfituar nga hartimi i ligjit të vettingut të gjykatës dhe prokurorëve, edhe pse nuk janë e njëjta gjë,
Ligji është botuar në fletorën zyrtare dhe brenda pak ditësh nis puna konkrete për të vetuar 300 drejtues lart policisë shtetit. Për të ndarë shapin nga sheqeri, siç e thon shqip. Dhe brenda pak javësh nis një tjetër proces, që është përsëri shprehje e bindjes son, s'na ka kërkuar njëri. As ndërkombëtarët, as opozitarët, as qytetarët, por na e kërkon bindja jonë që ka vend për më shumë dhe ka vend për më mirë. Proces ku drejtuesit vendorë të policisë në 12 qarqe do të fillojnë një ballafaqim publik me qytetarët në kuadrin e një aspekti të rëndësishëm të reformës së policisë së shtetit që synon forcimin e rolit të policisë në komunitet dhe forcimin e lidhjes komunitetit me policinë e shtetit. Edhe kjo nuk është një shpikje, por është një risi e pamendueshme më parë për një mijë një arsye dhe cilës i ka ardhur sot koha për ta jetësuar në realitetin tonë, ku publiku edhe media do të kenë mundësinë jo thjesht të dëgjojnë nga drejtuesit e policisë shifra apo statistika, por edhe të ballafaqohen me ta për gjithçka që kanë dëshirë të pyesin apo për çdo gjë që për ta përbën një shqetësim për t'u adresuar nga drejtoritë përkatëse policisë në çdo qark, po pse jo, madje patjetër edhe nga vetë leadershipi i Ministrisë së Brendshme, edhe nga vetë qeveria. Dhe roli i komunitetit në këtë element të rëndësishëm të reformës shikohet si një rol aktiv dhe komuniteti shikohet si një forcë bashkëpunuese e policisë së shtetit. Që do të thotë se ky proces do të jetë një proces vlerësimi nga publiku dhe përpasoj pastaj reflektimi nga ana jon, nga ana e qeverisë, nga ana e ministrit të brendshëm, nga ana e drejtuesve të lartë policisë mbi vetë suksesin, mbi vetë rezultatet dhe mbi vetë aftësinë komunikuese të trupave të ndryshme të policisë në çdo qark. Struktura e re cila parashikon një rishpërndarje të policisë në teren, e ka synim afrimin e policisë me komunitetin dhe me qytetarin, dhe quajnë mëtej të një procesin nxjerrje të policisë nga zyrat në funksion të bashkërendimit të forcave për të luftuar jo thjesht krimin, por edhe të gjitha aspektet e shkeljes ligjit që cënojnë rendin, cënojnë qetësinë, cënojnë jetën e përditshme dhe cilësinë e jetës së qytetarëve. Nuk ka diskutim që ky vit do të jetë një vit që do të shënojë një marrëdhënie të re në përballjen e policisë me krimin organizuar, sepse patjetër që do të jetë viti më i zi për krimin organizuar. Dhe vitet do të shkojnë duke u nxirr për krimin organizuar dhe për të gjithë elementet kriminal që janë të përfshirë në veprimtaritë strukturuar kriminale. Operacioni Forca e Ligjit sapo ka nisur, por në vetëm 4 muaj e më ka dhënë rezultate që në mos tregofshin suksesi final, se s'kanë se të tregojnë, tregojnë eksaktësisht atë që ne kemi pritur. Tregojnë rezultate shumë premtuese për hapat në vijim. Shumë e rëndësishme të mos harohet, pak ditë më parë, policia e shtetit, bashkëpunimi me prokurorinë, finalizoi një operacion të pazakonshëm në traditën e saj. Nuk ishte i pari, ishte i dyti,
pas operacionit të Kavajës, të pronave në Bregdet, operacionit i Lezhës. Është shumë e rëndësishme që të kuptohet nga të gjithë se në këta aspekt ka një qasje të re për ta shtrirë përmendarin e policisë shtetit aty ku dhe i dje është dukur sikur zona është e lirë dhe për t'ju dhënë një përgjigje të merituar të gjithë abuzuesve me pushtet apo me para, me pronat e shtetit apo me pronat e pronarëve të ligjshëm. Ne kemi marrë një vendim të bllokojmë regjistrimin e akteve të pronësisë për gjatë gjithë vitit bregdetare, jo për të penalizuar pronarët e vërtet, po për t'ju dhënë më në fund përgjigjen e merituar pas 27 vjetësh, zyrtarëve të lartë, zyrtarëve të mesëm dhe të gjithë bandave të të gjitha natyrave me kostume apo me pantallona të shkurtra që me lloj-lloj manovrash kanë arritur të grabisin shtetin, pronën shtetërore dhe të grabisin qytetarin, pronën private, duke bërë regjistrime në rër, regjistrime në zonat e gjelbruara pranë bregut, pronash që janë absolutisht krime. Dhe një nga elementet më të shpërndar, më të përhapur të kësaj vendvarrjeje kriminale është trajtimi i këtyre territoreve si toka bujqësore. Dhe marrja e ca letrave, akte të marrjes përdorim të tokës bujqësore për të kthyer në pronar të rërës, ka raste në pronar të detit, në pronar të pishave, në pronar të kënetave, në pronar të moçaleve, në pronar të çdo hapësire ku s'ka pasur kur pronar apo ku ka pasur pronar krejt të tjerë, dhe duke u kthyer në një pengesë gjigande për zhvillimin ekonomik dhe zhvillimin shoqëror të vendit. Jam i bindur që operacioni Forca e Ligjit, edhe me rritjen e mëtejshme të kapaciteteve brënda, apo të kapaciteteve të huaja ekspert ndërkombëtar që në vijim dhe në vazhdimësi do të punojmë me të operacion, do të jap një përgjigje shumë merituar edhe në këtë drejtim. Nuk dua të zgjatem më tutje, por dua të kthehem tek arsyeja që na ka mbledhur për ta mbyllur aty ku e nisa, sepse kam bindjen që patjetër strategjit, ligjet, reformat, planet e masave dhe të gjitha përpjekjet që ne bëjmë kanë një rëndësi të veçantë. Por të gjitha këto nuk e vendosin në fund fatin e betejës sonë. Ato e vendos karakteri i policisë shtetit. Dhe jam shumë krenar të them se sot policia shtetit është më e fortë në karakter, më e vendosur në bindjet e veta dhe më e gatshme për të përballur me çdo rrezik, pasi përtej të gjitha atyre që thuhen dhe për fat keq e rëndojnë moralisht dhe psikologjikisht policinë e shtetit në mënyrën më të padrejtë, punojësit e policisë shtetit, ata që janë aty për të shërbyer shtetit, janë mjaftueshmërisht të vetëdijshëm dhe mjaftueshmërisht mençur për të kuptuar se nëse ne, qeveria, kryeministri, ministri i brendshëm, pra ne pjesa civile, po themi, e kësaj përpjekje, mund të bëjmë gabime, nuk janë kur gabime të qëllimshme, nuk janë kur gabime që vijnë nga nevoja për të përfituar duke shkerur ligjin, po janë thjesht pjesë e një procesi ku punohet shumë, ku luftohet shumë dhe ku mund gabojë. Gjithkush mund gabojë. Por e rëndësishme është që jemi në një proces ku brenda policisë së shtetit do të ndahen përfundimisht ata që mund gabojnë në punë nga ata që kanë gabuar qëllimisht për të përfituar në kurisë të tjerëve duke e njullosur uniformën e policisë së shtetit.
Dhe garancia më e madhe, më e sigurt dhe më frymëzuese në këtë proces, janë pikërisht ata që sot ne këtu nderojmë, pesë punonjës policie, që janë shumë më tepër se pesë, janë brumi i mirë i një policie shteti që çdo ditë e më shumë është e gatshme të japë përgjigjet e duhura për ambicjet dhe nevojat e vendit dhe të qytetarëve. Tani, siç është zakon në këto raste, zakon ndërkombëtar, për të respektuar dhe mbrojtur identitetin e të pesë kolegëve, pjesën ceremoniale, ne do ta zhvillojmë pa kamera dhe unë ju falenderoj të gjithëve për praninë dhe i përgëzoj të gjithë për gjithçka kemi mundur të bëjmë deri më sot.